Për dashuri jap jetën, për ideal jap dashurinë. Mushtershin syt nëse pushoj, lirin tande me ndrue, malku e qoft gjaku im nëse mbrasin pa luftue. Strateg, heroi i Kosovës, Agim Ramadani. Kemi diskutu shumë shpesh në radar për profilin Agim Ramadanit, po asnjëherë nuk takuam njerëz që a i deshti jashtëzakonisht shumë. Njerëz për çka shkruajti vazhdimisht shumë, njashtu si kur edhe për vendin e ti. Erdhëm sot të takonim dashnin e ti të jetës, Zonja Shukrie. Mirë se erdhët. Përshëndetje, me Zonja Shukrie, knaci shumë e madhe t'ju takoj. Knaci është gjithashtu imja. Falenderoj për respektin që keni për Agimin, për dashurin që ndani me mua për të. E kemi përmend shumë shpesh Agimin e emisionet tona, jo vetëm në përvjetore. E kemi përmend shpesh, po sot ishte ky moment, kjo ditë gëzimi e Kosovës, ky 15 vjetor i kësaj pavarësie, ta takonim dashnin e këtij heroi. Agim Ramadani e kishte një dashni të madhe, që ishte Zonja Shukrie, po kur nuk e kemi kuptu karakterin e Agimit jashtë asaj që është full, gjdo herë. Dhe unë sot kom ardhë me mësu, bashkë me dëgjust edhe shikust e dukagjinit, kush ka qenë Agim Ramadani në sytë e dashnisë së ti të madhe, Zonjës Shukrie. Me qenë se jemi në 15 vjetorin e pavarësisë e Kosovës, me lejoni që të gjithë dëgjuesve dhe shiquesve tuaj që ju përcjellim, të urojmë nga zemra ditën e pavarësisë, me shpresën se dashnitë tona që dhanë shpirt për këtë vend, vërtet do të shmohen, respektohen dhe nga gjeneratat e ardhshme dhe lufta e tyre do të lulëzoj me fitore më të mirë, ashtu si që mendojnë dhe dëshiruan ata. Kjo fitore, kjo liri që kemë, është mbi gjakun e tyre. Andaj për këte ju respektoj shumë, ka që keni zgjedhur mu këdi që të kuptoni mbi dashni të Agimit. Agimi s'kishte shumë dashni, në një anë, në anë tjetër mund të them që kishte me qindra. S'kishte shumë dhe që dy kanë qenë kryesorët, unë dhe atë dhe u. Fatë mirë si shte din këte, nga që nga fëmiria ime e hershme, jam rritë me Agimin bashkë, kemi qenë që nga shkolla filore bashkë, deri në fakultet. Për të vazhduar, pastaj me qenë Sornu Dënova, rrugët e ndara, a i në Akademi Ushtarake dhe une në Gjilan Beta për të vazhduar shkollimet e mëtejme. Dashnit e tina ishin të ndryshme të ashtë që janë të shumë, ta ishte arti, ishte piktura, ishte skulptura, ishte natyra, ishte gjithçka që e rreton këtë vend. A i ka qenë aqë njeri pozitiv sa në gjdo brengë timën më të regon të atë anën pozitive. Që qëse ka këtë anën tjetër të bukur. Dhe kjo më ka bërë që vërtet, jo vetëm sa isha me Agimin, ta dua Agimin, po ta dua dhe tash që se kam, dhe ju se shifrin nga qënë e kam në shpirt, tash që mungon para jush, ta dua një, si që kam dashur si vajzë e re, 14 vjeqare, 15 vjeqare dhe mëtej, ta dua pashtu, nga që për mua dashuria është një dhe e vetme. Ajo që të jep shpirtin komplet dhe që të tërgon djenjat e emocionit që njëri ju si kupton pa i përjetuar. Zona Shukrie, unë e din i gjithë vendi, nuk e di a dim shumë për komandantin ton, por e di që ka përfundu Akademinë Ushtarake në Zagreb, e di që ka pikturu, e di që kemi libra të botum, por çka s'di është momenti takimit juaj, syt e komandantit, cilët ishin fjalët që i thoshte, lloji dashnisë që e jepte. Edita, ajo që më dhe më shumë ti është kur njerëzit hynë në kallëpe. Komandantët tanë, ish luftetare tanë, i kanë rënditur në kallëpe të sa më që më ndë mua. Agimi ka qenë një njeri, tash që ka dashtë jetën më shumë se gjithë shka. Ka qenë njeri më pozitiv që kam njohër ndo njëherë, dhe ka qenë njeri që ka pas atë shumë shtresa në të, si poet, si piktor, si humorist e ka njohër tërë fshatë jonë dhe më gjërë, si aktori mirë, si muzicient, ka kënduar mënyrë të mrekullueshme. I ka ra çdo instrumenti, nga violina, fylli, sharkia, gitara, gjitha instrumenteve. Një tipare Agimit që ty të boni, ka që shumë mi dashtë, në momentin e parë. Po i të gjitha nga pangë dështa, se shpesh me pyesin kur jam dashuru. Nuk di kur jam dashuru në Agimin. Ku jeni të ku? Ne kemi qenë që nga klasa parë fillore bashkë. Në klasë keni qenë? Po, me një klasë kemi qenë. Ne jenë arritur bashkë. Në fshatin tonë kemi një lumë. Në zakonisht jemi takuar të lumi për me zanë peshkë. Edhe ato jemi la krejtë bashkë. Kemi mbyllë lumin, kemi ba një postë të madhe, jemi la të gjithë bashkë. Agimi në atë kohë ka ruajt ka pas bëllica.
edhe lop. Edhe kur nuk ka ec kam në për rrugët e fshatit, po ka ec për mi bullit, të i ra fyllit. Që të duket një pikture, pa mundur, për është kjo realia. Kjo që sot më kujtohet, ka që ka e shifësha, i që farë fëmije i që medrë, se edhe një shasi fëmije, se ka qenë ma shërë i krejtve. Kemi bërë shumë shërë në fshatin tonë, sa gjithë të kujtojnë shërët që kemi qenë të dytë. Në atë kohë, patën Brazilet, kujtohet. Ishte do të vitë të dikon 76-77, patën arë zilet dhe telefonat në fshatin tonë, dhe ne nuk linim zilet, fshatit pa kërsin të, për mi që usish oborët e mëdha, dhe me i dërgu njëzit dhe të dyërt, apo me i thuj dritat e sëkaqeve që i kishim. Kemi bë me qindra shere dhe kjo nuk e di, a kanë qenë të shkëndijat e dashuris, apo atër kur mi bënd të dityrat në matematikë kanë qenë gogja e dobet, ndërsa në gjumë kam qenë më e fort. Dhe ai, për mos më lanë me mbetë, prapa ti gjithëherë mi bënd të dityrat e matematikës. Dhe pas djegjes të shtëpis, jam gëzuar më së shumë të kur kam gjetur një fletore me dityrat me shkrim ti. Klasa e 6 ishte e 7. Sot jënë ka të shumë gjëra që kemi bërë për teatrin, gjithë herë pjesë teatrali, gjithë herë ne dy kemi qenë që e kemi odhequr në zhegër, dhe rolit kryesore. Zakonisht e ka qenë një dashurim në pjesë teatrale. Qka po thumoj? Zakonisht. Dhe pastaj më ngucke, edhe vllajit Jashari ka qenë bashkë me neve se ka qenë shumë aktiv në atë kohë. Dhe kur dilim nga pjesa teatrale, unë për shembull e kemi pas një rast Halit Gashi. Unë isha e dashura e Halitit, edhe Haliti ishte në gjak për motrën e tij, që do e shkemi ja marrë gjakun. Edhe ai ma shpreh dashurinë para gjithëve dhe unë natyrisht i skuqesha. Isha tërë klasa e 8, u patarit edhe ai ishte i rritur. Dhe që po skuqesh më, që ki, që po skuqesh. Më hiq më qape edhe i tregoj Jashart. Jashart që po ngucë agimi, gjithë herë. Edhe ishte me ke që po ngucë agimi. Nuk e di, cilat momente ka qenë kështu që saktësisht mund të them kur dashurova në agimin. Në mbrëmje letrare, në pjesë teatrale, në poezitë e bukura që shkruante, apo në pikturat që mi dhuronte skicat e shumta, që bënte dhe mi dhuronte. S'di as vetë. Ju më thatë që të dy keni qenë dem në horoskop, apo po. Si a dolet? Të dy kokëfort. Të dy kokëfort. Zakonisht, unë i kam qenë gjithë herë në lidhje ajo që i ka thonë zjarë problemeve, dhe i ka qenë që ka thonë, okej, okay, kështu është situati, ka që më njeftën nga fëmiria, e bisedojmë nesër. Dhe më dërët në nesër, më kalojke. Qka të ashtë? A ki di shka? Jo, më kaloj, më le atla. E ka pas gjithë njërën, aq bukur, me më qetsu, sa të nesër më pasa me argumente. Kjo, shkon, kështu duhet jetë. Dhe unë veç i gisha duhet po ashtu është, dhe pjasëshe me inatin, pse për herë me argumente po më bindë. Ka qenë me strategji. Gjithë herë me strategji. E di që kalon shkrime mjaftushëm, është konsideru në shkrimet e veta edhe si parashikusi gjithë qka je që ndodhi më pas, zonja Shukrije. Ju u martuat, si e pranoj familja agimin, pastaj jeta juj jashtë Kosovës. Dere sa jemi martuar, kemi pas problematika të shumëta. Pse? Ka që s'ka që e një dashuri e pranuar, jam mësuar të nashoj vetëm si shok, si dyshërët ka të hundi tonë, dhe por, shpesh kur i kam pyetur bashkëtarët e tanë, sot për noj, ju këna pa si të martuar gjithë herë, nga që përre keni qenë se bashkë, kur s'kemi qenë par njëri tjetërin, kur? Ashtë e qëdishme pas taj kur shkuam në Zvicër, në fillim të 90-tave, unë e kisha motrën time në Zvicër. Kishim atëherë dy fëmijë, dy djemët, dhe dëshiroja të shkoj njëherë te motra vetë. Tash agim rritin, banë, esë unë përshkoj vetë te motra, gjithë herë bashkë diqysh. Të përshkoj vla njëherë, shkova te motra, beson në 12 natës, zilja. Në ishëm vishka bim në gjumë. Ndurë motra, ku shumë? Tha, unë e thajem, trenume me të vetë e pas grunë të. Ka qenë ti vitit që s'kallon rrugës gjithje. Dhe të gjithë herë kemi qenë se bashku, se kemi pas të letë, po thjeshtë, atë shumë ka letuar jetën me humorin e ti, me batutat e ti dhe me optimizmin e ti, sa pasërën se ti besa e konfriguar. Si do të mund ta përbaloj jetën, kur tashtë unë isha basi një ngundian që janë. Unë isha pjesa tjetër. Ajo pesimistja, që gjithëherë gjithçka shi jazi, a ishte optimisti që ma zbukron të gjithçka. Por me kohë mësova të shoh që jeta ka dhe ngjyra tjera, përveç të zezës dhe të bardhës, ka dhe ngjyra gri me cilat mund të jetohet. Kur të lindin fëmija, nipat, pas e atë ngjyra, marrin një shi tjetër, dhe
Djeta duhet të pranohet ashtu si të vjen. Po pra, i ke tri dhurata, dy djemë dhe një vajzë. Kam dy djemë dhe një vajzë, jetonin e donin Lorinan, jetoni ka tre fëmijë, e ka Agimin, Kolosin dhe Katanën vajzën. Edi ka një djalë Gjergjin dhe Lorina ka një vajzë Emën. Jemi një familje vërtet e lumtur dhe gjithçka që më dhe më së shumti është vetëm pse Agimi se përjeton këtë lumturi. Vetëm ajo më dhe. Se të gjitha kushtet fal Zotit dhe miqve të mirë që kemi, të gjitha kushtet i kemi të mira, jetojmë në Zvicër, fatkesisht jo në Kosovë, por fëmija kanë gjendë vetëm atje, janë të gjithë të punësuar, kuptohet, kanë firma të mira, udhëheqin familjet e veta, kanë gra të mira, jam një verë dhe gjyshe shumë e lumëtur. U martuat, kur shkuat në Zvicër? Ishte Akademia Ushtarake? Sa po martuam, ne jetuam zakonisht oficerët e ri, quhet prekomand, e marrin prekomandën dhe ju caktuat vendi jetesis. Ne e nëu caktuat Qaplina, cila i bjen në Hercegovinë, Bosnjë-Hercegovinë. Por herë të parë me Agimin, por mos me shkuar drejt për të jetuar aty, ati që martuam, ditën e grave që e kem të hanë, zakonisht e kishë më herë, se ta s'ka ndryshuar, ne shkuam deti. Kemi qenë qifti parë nga në Morava që kena shkuar. Në atë ko. Do të disa vite janë vaqë, ta shtë rrët 40 vite janë. Ditën e grave, për shëndeta me gratë, i lash në gjysmë dhe gjinset edhe në deti. Shkum në deti në vendin më të afërt ku jetonim. Në Neum, është një pjesë tashtë është e Kroacis, atër ka qenë e Bosnjë-Hercegovinës. Në Neum kaluam muajin e mjaltit, ku vërtet u knaqëm si dy të rritë të dashuruar që fluturonin, kuptohet që u bënë bashkë, dhe vizituam vendin ku do të jetonim Qaplinën, gjetëm banes, pasaj nuk theva në Kosovë, ku qëndrova të vjeria për 3 muaj, dërsa Agimi kreo dhe disa kurse që ishin shtesë për punën që do bënte, dhe në Qaplinë jetuam për 4 vite e gjysmë 5. Në Qaplinë më leo djali jetoni, e donin ka marrë në Gjilani kam lindë, po në atë ko, pastaj filloi lufta mes Slovenisë dhe ish Jugoslavisë, ku Agimi ishte pjesëmarrë si oficer i lartë që ishte. Pastaj filloi më njëherë lufta e Kroacisë, kunati im Jashari aso ko ishte në Beograd në mjekësi, dhe kur e pam që situata po përkeco dhe Agimi më shumë ishte në luftë se në shtëpi, ka që u të shke të bëj, të kishte kujdestarit e shumë të, dhe unë duhet të flija me armë, se isha shqiptare prapë se prapë, në një vend që kishte shumë sërbë. Erdi Jashari me mori, bashkë me dy djemtë, erdhëm në shtëpi, dhe me Agimin e lam një fjalë që ta kemi që kur të më thotë që do shkojmë për Kërqovë, se kishim shumë mishë në Kërqovë, do thotë që do ikim nga Kosova. Aso kohë me qenë se isha adënuar e 81-ës, nuk isha unë pasaport fare, dhe asë fëminjet, se isha e shpallur i dentiste, dhe kjo ishte problematika më e madhe në martesë me Agimin. Nga që unë kisha të ndaluar me ligjë të martohesha me Agimin. Se si oficer që ishte, Agimi zgjuante ta kishte një gruaj ridentiste. Dhe mu kjo e stopoi Agimin që të mirte gradat që i kishte që si mirë një shokët e ti. Dhe asë shumë shërin ma ka pasa, vish një dy edhim, do të thotë, asë kohë e sa kemi hjekur për të gjëra. Nga që unë isha e njohur në atë kohë, e dënuar, Agimi ishte ftyrë ushtarak edhe gjithkon dënohi apo stopohi me këtë se kishte grua një ridentiste. Fati madh që kemi pas shumë miqkrat, dhe sa po plasi lufta në Kroaci, Agimi arriti atë soko ishte Tugjmani që odhet ishte partin, e cile ishte partije luftës, dhe Agimi kishte një urime të, dhe për mes shokve, arritëm të siguronim dhe të bënim një pasaport për mua dhe për fëmijet, dhe i këm në dhjetorin e 1989-ës, dita e fundit, 29 dhjetori ishte, kur i këm nga Kosovë, do tëtë, Agimi ishte në Kroaci, në luft, 3 muaj së digjova me te fare, dhe e thira komandantin e titash, nëse së më lejmërojt Agimi, apo ka vdeku, në me 3 fmi do vi në kazermë, me 2 fmi më falë, do vi në kazermë, dhe do të tregoni ku është Agimi. Në mbrami më lejmëru Agimi, tha më zbën zhurmë se jam mirë, do të shkojmë në Kërqovë me 28-in, i bën gati fmitë. Kur më thate, unë e kuptova që a do të dodë, dhe ju të regova prindërve të mi dhe të Agimit, që Agimit do të vijë së shpejti dhe do ikim nga Kosova. Se që ka kishtë të bojnë pasaportet, unë s'kisha ide, se disha që s'kam pasaport. Dhe Agimi erdi natërin 29 djetorit, me vete kishte 5 ushtarë shqiptarë që kishte fut të gjithë në një vetur të vetëmen që kishte personale, dhe më patë reguar që përgjatë në malit e ziju, e dini si kanë qenë për para ato kthesat, kanë otuar pa drita fare.
ja që ka pas as shumë post bloqe dhe rreziku ka qenë shumë i madh që të binë në dorë të Serbëve. Po atë natë, bashkë me ata 5 ushtarë të agimit që jetojnë shumica në Zvicër, kemi ikur nga Kosova, ne kemi ikur ka aeroporti, do të ishte nata e fundit kur ishte Jugoslavia, e ndë vlente me paviza për shtetet e jashtme. Unë i kisha atër 2 fëmijë të jetonin dhe e donin, agimi ishte me uniformë shtarake në aeroport të Shkupit, kur erdi koha e check-in-ut, hini zhveshi uniformë shtarake, veshi rroba civile, hypëm në aeroplan dhe tek kur kemi zbritur në Zvicër, e kam realizu që tash jemi të lirë, beso. Atër ishtim kur se harroj kur. Se çdo moment e kisha frikën që dikur do t'ja ngjesi për krahët, do t'na ndaj. Por falë Zoti shpëtuam, dolëm në Zvicër, po dhe atje se kemi pasur as pak të lehtë. Nga që ishte periuda kur të rinë tanë, ikni nga armata, dhe shumica migroni në Zvicër, në Gjermani dhe në vendet më të afërta, me shpresën që do kthehemi shpejt. Kaluan si kaluan ato vite, dërsa u ngritëm në këmbë, agimi filloi me artin e ti, me poezit e ti, unë e punoja si mësuse, në fillim për fëmijëtarë në shqiptar, pastaj duke kryer kurse, duke mësuar gjuhën, fillova edhe në gjuhën gjermane, klaste për zjera, dhe krijuam një harmoni, bënëm një banesë të mirë, na lindë një vajzë në Zvicër, Lorina, ka lindë në 95-ën, më falë 95-ën ka le Edi, Edi 90-ën, Lorina 95-ën, mire kam, dhe ishim të lumtur nga që e bënëm edhe një vajzë si dhe agimi shpesh më thonte, se të treguar, s'më ke treguar që vajzat janë më të mira se djemë, që ka një dashuri tjetër. Se e vërtet e kishim si kukur se djemë të rritën, djali i bënë veç gati 7 vjetë kur nga lindi Lorina i vogli. Dhe kishim një jetë vërtet të lumtur, dersa nuk erdhi lufta e Kosovës. E çka ndodhi? Një telefonat, një vullnet, një 98-ën? Jo, Edita, ne që nga momenti kur kemi ikur nga Kosova, a ditë që ka ardha gjimë për herë të fundit në Kosovë, përveç ushtarëve që ka pru dhe material luftarak me veti, ka pas kerin si të blinduar veturën në vetë. Komplet e ka pas me bomba, me gaz në lëtë cjellës, me helme luftarake që duhet pastrohet ujë, të gjitha i ka pru si para pregaditje për luftën që do të bëhet në Kosovë. Ka që aso kohë mendoj që me njëherë pas Bosnës, radhën i ka Kosova. Dhe ashtu kemi qenë dhe pregaditur në vërtet. Që me njëherë, bile, kur ndava nga nëna dhe nga vjera, naturisht që mërzitin. Ta shoj nëmë, së po më rakë se s'kam i shku viti dhe këthehemi. Sa e kur i pa që i përketoj atë qëmë roba vjera, janë nisi me qaj, të ta gjitha do me i marë. Ta shoj jo, veqë to që më nevojitën për fëmijës, jam ka marë shumë, më së po më rakë. Ka që më dhimë se edhe vjera dhe nëna ishin të dyja prapë se prapë. Por shkuam për të më suktuar më agimi as njëherë. Agimi u këtu në luftë, në zonën tuaj të duka gjimit, dhe unë 10 vite beta pa e pa Kosovë. Dhe kërë këtheva, jam këtyrë në qërëshorë të vitit 2000, po i bjenë, atë në 2000. Më ka duhë që jam këtyrë në një film trishtues, që njeri ju eshe vetëm të hiqë koko, se ende kanë qenë do tëtë, 99 pas ka qenë, ende kanë qenë shtëpia duke u djegur, ende ka pas të vdekur rrugëve, ka qenë një film aq trishtues sa askujt në botë si a dëshiroj tasha. Që shta dhe lajmin që agimi që për nisët për Kosovë? Po du mundal pak ma shumë të këto momente, po du mundal edhe të kosharja e famsh me agimit, të insistimi jëtë me kontaktu me agimin. Unë thash që agimi ka qenë i para pregaditur. Agimi ende pashku në Akademi Ushtarake, ne jemi rritur me material të ndaluar. Imat ka punuar në Austri, në gatje në ka prush dhe material të ndaluar. A i ka fajt mësë shumë ti, në ka indoktrinu. Dhe jemi rritur me atë material dhe me ndjenjën që vërtet Kosova do të qlirot nga këmban mikut. Nuk them veç në agimi, po generata jo në vërtet kemi qenë generate flijimit. Nga që gjdo heri kemi pas shumica e të rinjve, ka pas grupet e veta treshe, do në dagimi kena pas grupet tona treshe në Gjilan. Kemi shpërndar material të ndaluar, kemi shkruar parola në atë kohë Kosova. Edhe ti më i zonja shukuje, ke bërë probleme. Kam qenë e dënuar. Kam qenë e dënuar të dhe njëshëm, për të s'kam pas pasaport. Por, agimi ka pas... E kishe prej fëminis, apo... Prej fëminis. Dy gjysë ma u bëm bashk. Kemi qenë shërë nga fëmiria, ku s'kemi qenë vahat. Kjo është. Dhe kur të bëhen dy shërët bashk, pas taj prit belan. U plëcu. Prit belan. Vërtet që nga fëmiria, agimi ka qenë imbrumë me atë brumë. Edhe nga familja vetë, po edhe nga rreti, dhe nga
që e kena pas. Gjitho herë ka ditë arsyja pse ka gjetur. Ka zgjedhur shkollën shtarake, është vetëm nga që Kosova do të hyjë në luftë me Serbinë, nuk kemi mjaft profile që duhet ta mbrojnë dhe kjo është rruga që duhet ta zgjedhim. Që nga familia ka ditë rrugën e tij. Ashtu siç e kam ditur edhe unë, por meqense u dënova, atëherë s'mu lejua të vazhdoja fakultetin në shtarak dhe mbeta të kryej fakultetin këtu. Dhe agimi mbeti atje për 5 vite në pritje. Kem ato letra, po ja ka vlerë nga që janë letrat aq të bukura, atë dashurisa ja ka vlerë ajo pritje ajo dhe mbje. Pra, ndryshe, ti do t'ishe në një akademi ushtarake barazme, agimi. Gjithsesi. Gjithsesi, sa ju ka qenë rruga e paraminduar më herët. Por, më zuni sheri që më zonën demonstrata dhe mbeta e dënuar. Kështu që agimi do t'otë, unë e kam ditë. Në momentin e parë që vjen një luftë në Kosovë, agimi do t'jetë me të parën. Atë e kam ditë u çdo herë. Dhe asë që kam minduar ndryshe. A ke provu ndo një herë mindru mendje? Kur? Muaj, e keqja më e madhe nga vetvetja më kar që në atë kohë kam qenë nan, edhe s'ka mund t'i bashkangjitem. Nga që çdo herë ne e kena pas parolën ton, për dashuri jap jetën, për ideal jap dashuri. Jena rritur me këtë. Dhe mendoj jo vetëm ne, po gjithë gjenerata ime dhe gjeneratat e mëhershme e kemi pasur kënd gjenj. Dhe kjo që më dhe më së shumë të edita është tash të rinë tanë, kanë kaq pak në gjetësim atë dashuria sa është e të mërshme. Gjithçka është e huaja. Unë mendoj që mediat e kanë barën kryesore dhe shkollimi gjithashtu dhe libra që afrojnë fëmijëve tanë, sa jo që e qmojnë atë dashurinë, po e fyesi patriot, çka do të thotë ajo. Po neve ajo na ka prur deri te kjo ditë. Po mos ta kishim atë dashuri për atë dheun, atë përkushtim për atë dheun, kurrë do ta shijonim këtë liri? Kur të rinjtë tanë nuk do ta shijonin ç'është të shikosh çka të duash, të shkollohesh si të duash, të shkosh ku të duash. Fatkesisht, Kosova ende është e cunguar me vizat, nga që jemi në këtë tranzicion, por lirin e kemi shijuar. E kemi shijuar të rrish në disko, deri në mëngjes pa të rrahur askush. Të rinjtë e tanë, që ka lindur pas luftës, se kuptojnë këtë. As nuk e din. As nuk e din, do të shkosh në teatr dhe atje të rrehesh pse je shqiptar. Apo të vritesh në një kafeteri pse je duke pirë me shoqen tënde. Të rinjtë tonë se kuptojnë këtë. Dhe gjithçka për ta është diçka e huaj dhe për të them, më së shumti fajin e kanë arsimi dhe historia. Nga që në arsim afrohen aq pak informacione për luftën e fundit dhe për para luftën, sa është e tmerrshme çka po rrisim ne. Si do ta shih te agimi këtë ditë sot? Shpesh tham, i lumi agimi që s'është, edhe shumë agimat e tjerë. Ai ka pas një fat. E ka gjetë një vdekje siç e ka dëshiruar, siç e ka kërkuar. E ka pas një jetë siç e ka dashur. E vetë mja e metë, sot po tamë, se rishonipa dhe mbesat të lumëtur dhe fëmijët e mi, thamë, e po t'ishte agimi. Apo kur e shonë do një sukses të Kosovës, ashtë ka që dhemëshme, e t'ishte agimi. Dërsa kur i shohë, gjëra t'i shkojnë të prapë, shqyqyr që s'ashtë agimi t'i shohë, se të pëlsitste. Janë gjëra që të marri me vete. Agimi unis nga Zvicra, erdi në Kosovë, ju u përshëndetet, bashkë. Qfar të tha kur unis? Miruaj fëmijët dhe ëndrrën për liri. Kam edhe me shkrim. Është një letër aq e bukur. Çka ka shkruar Agimi pak para se më u nis për Kosovë? Më tha e kishte shkruar një letër edhe nuk ta tregoj atë natë. Agimi vazhdimisht ka vizatuar gjatë netëve. T'ju them të drejtën, ne kemi jetuar nga pikturat e tija të shitura në Zvicër. Nga që ka punuar punë të ndërduarshme, si oficir s'ka mundur asgjë, dhe pikturat, ju thash më herët që brenda 3-4 netëve, ka arritur ta bëj një cikël komplet të ekspozitës. Çdo herë ka pas ekspozitat e veçanta. Një cikël për një ekspozit. Të njëjta deri 50 copë. Asnjëra s'e ka shkrit në 50 në 1000 frankur. Por asnjë bresë nuk ka qenë shqiptar. Ashtu që shqiptar. Vetëm dhuratat që ka dhënë shokëve të tij. Nga kjo kemi jetuar, por edhe vazhdimisht ka shkruar. Një natë, më doli gjumi nga që vajza qante, dhe pas që shkruante, ishte shtrirë afarmeja dhe shkruante, dhe zakonisht mi ka dhanë poezit që i ka shkruar, apo tërgjimit të ndryshme. Dhe shagim që shkruve, jo, ta flejta nesër e shef, s'ka nevoj. E do bona kureshtare, kur u zgjova më njëzë me për cilën për unë, agim letrën ku e la, se di tha që aty po kur të kthehem. Dhe pasaj koha dhe harrova. Pas rënjës e agimit, kur u ktheva nga lufta, ku qëndrova për një javë në Koshare, motra dhe shoqet e mia kishin ndryshuar dhomën e fjetjes për të lënë vend më shumë për mysafirët dhe më dha një letër që kishin gjetë në shtrat.
Dhe letër është këtu e përshkruar. Dhe them, shuqyr që se kam lexuar më herët. Para se me reagimin, nga që e kisha ditur. Sigur, dhe s'kisha mundur ta përcila me aq zed, me aq dashuri. Me dëshirë do ta lexoja. Me shumë qef do ta ndëgjoni. Motra ime liri. Kujdo tjetër t'i shkruaja, do t'i shkaktoja dhëmbje. Andaj po të shkruaj ty. Jo pse ti do më kuptosh, por lidhje më duhet ta mbaj me ty për nënën, që sa do e përvuajtur, dua që gjithsesi të jetoj. Fëmijëve, motra ime liri, pa kur rrëfehet. E vetmja koha lejon ngadalë të prekësh jetën, që të mësosh të barën dhe të zezën. Unë ndoshta më katë bëj, që po të lajmërohem, dhe dua të tregoj ato që mësova gjatë jetës ime të shkurtër. Nëna ime, dhe jotja nëse ti lind, para se të lindja unë kishte pasur dy vajza, e para emri Liri dhe e dyta emri Liri. Kur linda unë, pas shumë viteve u gëzuan të gjithë, dhe si pas zakonit, qielli u shpua me të shtëna. Gjatë jetës që jetova nuk i pata të gjitha, por qesh i kënaqur dhe e desha jetën, si kur do të duash edhe ti, kur të vish në këtë botë me plot gjallëri dhe ngjyra. Më vjen rënd, por s'përmbahem pa të treguar se nga vjeshta e kaluar, më nuk gjendem në botën që po të pret krah hapur. Ti më vonë do ta kuptosh se unë i takova gjeneratës së flijimit. Herën e fundit kur e dëgjova me mëmën më tha se ti ke filluar të gjallërohesh nga ultravalet, kishte kuptuar se do të jetë lindje e suksesshme. Ky lajm sa më gëzoi, as më shqetësoi. Kurse babai im i thinjur që ishte në mustaqe kësaj radhe do ta ruajmë si duhet në përshpëriti. Po bab, patjetër. Të gjithë duhet t'ia ndalim rrugën hordhive që vazhdojnë të vrasin poshnjat e palindura. Liri, motra ime, për ty druaj. Para ndjej se breshërit do t'jenë shkatrimtare nëna, vështir barën do t'aruaj, derisa unë jam shpirt i lodhur në pritje. Me lindjen tënde, Liri, dua të jem në shpirtin tënd. Epitaf më të bukur, a mund të gjesh kohë? Sa muaj para se me unisë për Kosovë është kru kje letër rreth reagimi? Rreth 4 muaj. Rreth 4 muaj, para se me unisë në luftë, vetë sa pat filluar lufta në Kosovë, them asë një natë gjumin kur se ka bërë hatë, kur. Dhe atë shumë edhe unë isha në pritje sa me dhjo lodha që të ma shpejt njësë. Kur ranë jasharajt, e dihinëm që të dyve që ma nuk ka pritje. Me qënë sagim ishte i ushtarak dhe në Zvicër ushtarakët ishin të organizuar në një formë që ju dhe ishte rrugova më kushën atë kohë. Atëherë ata mbanin mbledhje të rregullta dhe patën mendosur që pa ju ardhë ftesa institucionale mos të vinin në luftë. Kur ran familja Jashari kishin takimin më një herë. Të gjithë ushtarakët dhe agimi aty është çuar dhe ka thënë: "Burra, mos ma çuani trati, po unë mos pres ftesën askujt. Mua më thret gjaku Jashareve, më thret gjaku i atyre nëna dhe fëmijëve që vrahen e therrën si me qen kafsh. S'pres më asnjë ditë." Dhe a dit ka arë në shtëpi, ka shku më së pari, ka morë injekcionet kundër helmimit, dhe bashkë me dy shokë, me Gjafer Gashën dhe Afir Hoxhën, ashtë nisë, por janë nisë me një qëllim të cilin shumë rale kanë spjeguar edhe ata dhe unë, me një plan të detajuar që do t'i binin burgut të Dubravës për me ndjerë ukshin hotin, dhe atë ta bënë në heqës të luftës. Nuk e di kur pse nuk dalin ta sqarojnë me qenë se gjithçka ka qenë para pregaditur që nga Zvicra, me muaj të tan, ka qenë një plan strategjik, nga që agime shifte se po shkon duke u përqarë spektri ushtarak dhe spektri politik i Kosovës, dhe për agimin Ukshin Hoti ka qenë idoli i cili do të udhëheqte më së miri atë luftë. Fatkeqësisht, Ukshini nuk u nxjerr shkur nga burgu, nuk ja dim gjurmët fare, dhe kur nuk e di arsyen përse është marrë spjeguar. Pse u zhdeterminua ai aksion, si ndodhi, to kanë bërë pikë pyetje të cilat duhet t'i japin përgjigje shokët me cilën është nisur dhe ata të cilët i kanë pritur. Nga që e di si Bari Fazliu ka pas me i prit dhe Bari Juna atë kohë është vra. Shumë pikë pyetje. Shumë pikë pyetje. Ju s'keni pas fare kontakt më prej asaj kohë? Jo. Gjatë kohës kur ka shkuar, me qenë se agimi s'kishte pasaportë si azilant, i Stref Klinaku, që në atë kohë ishte lidhja për bashkimin kombëtar, ose ishte për Zvicër, ja ka bërë pasaportën dhe ka ardhë në shtëpi, ja ka dërzuar. Bile shpesh me i Strefin e kemë këtë problem, nga që thotë se agimi ka qenë pjesë e
Lëvizjes për bashkim. Agimi ka dashur bashkimin kombëtar më shumë se gjithkush dhe ka luftuar për atë. Po, është e vërtetë që s'ka qenë antar i asnjë partie. Gaqë në çdo vend e ka cek, më simdhënësi, dhe oficeri nuk duhet të jenë pjesë e partive. Do shta mu kjo ka ndikuar që unë të jem kaq e tërhequr nga partitë dhe të arrij të mbroj qëndrimin tim. Jam për t'i ndihmuar të gjithë, po s'jam pjesë e askujt. Gaqë me këtë mendoj që e humbi vlerat e agimit në momentin që unë si pjesë, si dashuri e ti, a hynë në nëdheqin dikujt, mendoj që se kam gojën të lirë të flasë pastaj, ta them realitetin e mundua. Ju keni pasur ftesa për parti politike? Për të gjitha. Për të gjitha, deri në rangjet më të larta, por vetëm nga dëshira që vërtet ta ruaj të pastë figurën e agimit, s'kam pranuar asnjë pozitë, edhe sot jam zyrtare e lartë, dhe atë që më bën. Nga që për mua fitoria më e madhe, është ruajtja dashurisë të pastër. Rujtja dashurisë ndaj agimit dhe tregimi që agimi vërtet ka qenë i të gjithëve, ta ruajmë të tillë se është e padenjë që vërtet ta bëjmë pjesë të dokujt, ka që nuk ishte. Nuk ishte pjesë asnjë partie, asnjë kuluari, ka qenë oficer i karrierës, ka qenë ushtarak me profesion, por ka qenë ndër strategët që e ka çmuar shumë atë për ndoshta Bosnë-Hercegovina se që ka çmuar Kosovë, patkeqësisht. Arriti në Kosovë, kur kontaktuat pastaj? Tre muajt e parë, Agimi është marrë me përgatitjen e djemve të Lëvizjes për Bashkimin Kombëtar, përgatitjen e tyre ushtarake. Dhe hartimin e strategjisë, me qenë se ju ka dështuar plani për me mshu burgët të Dubravës, hartimin e strategjisë si do të filloj lufta. Nga që këta kanë përgatit më spari planin dhe strategjin, se kanë qenë në Tiran, dhe pastaj kanë filluar në Tropoj, ku i kanë pas kampet për përgatitjen fizike të të rinjve, ku kanë bale kazirmat e para, do të më vonë. Dhe kontakte kemi pas, kanë pas një telefon satelitor, jo shpesh, rallë kemi pas kontakte, dy herë ka ardhë nga lufta për të marrë ndihma financiare në Zvicër dhe një herë unë kam qenë kur ka ra Dugagjini, kur ka ra Niko, unë me një pasaport falëse të motrës time, kam shkuar atje, e kam takuar. Si ishte? Qëfar të është? Te, nëse pyat për fizikun e ti, kur më i dopt nuk ka qenë, vesh ashtë edhe kur ka qenë. Dhe beso kur e kam pa, unë se kam njoftë. Nga që isha duke e pritur me shqyqeri Spahjuni, shok i ti, ishim të kazerma, në Tiran ishim, edhe pritëm të në ditën, dhe më dikun kam brëmja, po vjen një djali ri kështu me hapa të shpejt, në eci më doksi agimi, po e shiqova, heq. Kërë afru, e busqeshi, atëherë kam bete stepun. Atë shumë kishte qenë i dobësuar, komplet njëri tjetër. Po çfarë të tha zonja Shukrim në atë kohë? Në atë kohë, me qenë se ishte pak i dërobitur nga që ka ra pjesat cilin e mbronin me mishe me shpirt, kishte shumë gjëra që mi tha që ma mirë, ndoshta dhe mos t'i kisha ditur shumë gjëra, ndoshta dhe këto janë arsyeja pse kur s'dashte të hynë politikë. Janë shumë gjëra që duhet t'i shkruaj, dhe si kam thënë ande, po mendoj që koha duhet dal nga dal, ti determinoj këto gjëra, të dalin të shkruara, por janë gjëra që edhe duhet të shkruajnë ata që i kanë përjetuar. Është e pa denjë që sot pas 25 viteve, ende nuk kemi... Çfarë të thamë, jasë kishte shpresë të shokët e ti, apo... A i kishte shpresë shumë të shokët e ti, është e që diqë me atë shumë i donë të shokët e ti dhe ushtarët e ti, sa une, me qenë se erda nga Zvicra, me një pasaport falsi, lashtëmin me motrën time, me tre fëmijë të lësh në atë kohë, vajza ishte veç 3 vjeqe. Dhe i thëm agim kam ardhë me që duhu një aftë, që ka një aftë, në s'kam kohë. Tha shpuri dhe, s'kam pa që 6 mujmë kështë e marrë malë me për qafë. Dhe ti thu s'kam kohë, jo, tha, shkojmë tha naltë, sa të dush. Po në Tiranë, unë e menet një aftë, kur? Pse? I kam lënë shtarë ta në pritje, si lënë vetë. Po marrë buri dhe, tha shtë i ladhe fëmijët në pritje. Ata ta janë që ta shtë ta me ty, unë e di që janë të sigurt. Fëmija mi janë naltë. Edhe vendosa, okej, okay, shkojmë naltë. Edhe shku me i ble, me që nësë si shë e përgaditur për me shku në malë. Shku me i ble disa roba, një përpatike dhe vje Gjafer Jashari. Oficier i lartë e ka pas agimin e profesor të vetën në akademi. Edhe e taku më o profesor Koji e ullëm me pinga një kafe, edhe ta qa keni qa bogutin. Po ta që shukrija ta më në fondë, se a i kishtë e digjuar për mu, sa ishte agimin në akademi, po së më ka njoftë. Edhe taku me Gjaferin, pise dumë, qa bogutin, ta përshkojmë për pjetë, ku? Tropoj. A kemë thonë, njota për njeri, tha,
të arsyeshëm që i ka bën. Po sa kjo po do me nejt, unë nuk ri milion shtarët vetë, kështu që i le dhjemi muhe. Dhe unë isha të fluturu pregzimit që shkoja në luft. Jo, ja, tha, gjem, tha, më falta, ka dalë që të të dytë. Në një, tre fëmijë ke në Zvicër, mundet me të vra për rrugë, mundet i më vra të dytë. Po ti nuk i le fëmijët jetim sa i le dhe shukria. Mundet i më vra të dytë qka fëmijëve. Ti tha, dhe atë rrugës, pari rruga si ashtë, e le e ma atje si ashtë. Edhe agimi u step. Mendoj, ta kishon këtë drejtë. Edhe mora unë i nati, Gjaferi Ashari, në të, atë shumë, sa e mëjë se shia, se isha plë shpres që përshkoja. Pastaj, vetëm tri netë që ndruam bashkë, do nuk theva për Zvicër. Nuk mi tha fjallet të zhgënimit? Jo, nuk ka pas fjallet të zhgënimit. Për qëfar fjallet ishin ato? Ato ishin fjallet që s'kishin mjaft armatim. Kishin armatim të cënguar. Nuk kishin fashe për marit plage djembe. E djemë të ke janë të mrekulluar. Rini më të mirë se tonën. Nuk kemi askun në botë. Por situata në Shqipëri ishte aqë rënduar. Aqë vështirë për të luftuar sa aj habitej. Nuk është Shqipëria që kena menduar në nej. A prej si cili do të ruhesh? Prej si cili? Dhe ajo pa të shqetsuar nga që Shqipërinë e mendonim si diçka të mbi natyrshme, si nënën tonë më të mirën. Dhe të gjithë Shqiptarët ne i donim pa dallim. I Shqipërisë, ma i mirë në botë ishte. Dhe ajo pak më pas gënjyrë edhe mua dhe agimin, por dashuria ndaj lirisë dhe shpresa se gjithçka do bëhej mirë, është në telefonatën e fundit që kena bërë me agimin, kur i mshoj në ato ja, në Gjakov, kur i kam shu, ata nga malit e kam pa komplet beso, më ka në telefon, ka thonë hape telefonin, ato s'kisht e kamera, veç digjoj, ajo buqima e detonimeve, vë bom, a ndigjon, kjo zani lirisë. Atë shumë dashuri kishte në zarin e ti, atë shumë shpresë. Edhe unë ndëgjoj ato detonime dhe zemra do në të mdilë këtë nga veni. Ky është zani liris, gjuna që s'pëja shë e gjyrat. Kur se harë e këtë fjallë? Dhe shpesh e ka përmend nga që agimi thashtë se është marë shumë e piktura. A pikturat e ti, po të shifni, janë në gjyrat të përzira me hije drita të ndryshme. Dhe mëse shumë ti ka kodra, brigje, edhe që të herë pëtë agim nga këto, se ti thot, të ke isha brenda në shpirt, në mendjen time dhe i vizatoj. Dhe kur shkoj në Dugagjin, për herë të parë ka shkuar gjatë luftës në Dugagjin. Ne Dugagjin e kena njohë vetëm Gjakovën, Pejën. Po jo vendet e tjera, jo Jasiqin, jo këto fshatrat për rreth, nga që s'kemi pasur atë gjatje, përveç qyteteve si kena frekuentu të tjera. Dhe nga lufta më thiri shikota, punimet e mia, tha unë i kisha pas të gjitha të realta, i gjitha në Dugagjin. Ato ishin tha komplet kodrat e Dugagjinit që tasht pa i shoh. Ato kisha vizatuar pa i njohur fare. Dhe për këtë kam një lidhje të veçantë me Dugagjinin, nga që e keni shpirtin dhe trupin e agimit atje. Zonja Shukrie, Kosharja është përmend jashtëzakonisht shumë. Ferri që ata e kanë përjetu fal strategut, forcës, mendjes së agimit tënd edhe tonë. Si e morë e lajimin? Isha eftuar bashkë me fëmijët në një drejk të shoku i agimit, që është piktor dhe skulptor në Zvicër në Gjemedini, dhe me motrën time. U pregadi drejk, a dit ishte i djel. Dhe e kisha harruar telefonin celular në shtëpi. Se që kisha një ndjenjë që më qonë të dhe u për pjetë, edhe pja bëj motrës thash srina për drejk. Ajo, zonja tha, po në drejkin e kam gati, vishë tash, jo tash smoj. Kam një vrull diçka në shpirë që s'mlin të fry me ungi. Ka ndodhë diqka, motra ta me që shqetë ti. Që ka me ndodhë. Nuk di, telefonin se ka me vete, do të këtë e më shpi. Jam këtu në shtëpi, edhe me njëherë kam thirë, se kisha lidhje. Kam thirë dhe vlemru shokë i agimit Agroni, Agroni Sufi. Doki, kena thonë, doki të shajnë i krejtë që në shëmirë po, ta jem krejtë, pse? Agimi, agimi, së këto. Unë e dhja që veç kishim hinë Kosovë. Pse që ato vëdhërë, ta veç të vinë truhet, lutem. Edhe ndërpreva lidhje. Prapë kisha ndjenjën që më zihë fryma. Mas një ore, kam thirë prapë. Mas një ore, agronëve që kishte kuptuar që agimi ka ra. Dhe thiri prapë. Do kja e një mirë. Tha mirë, tha qa bon prapë. Po du me folë me agimi. Tha s'mundesh me agimi me folë. Tha shdo kje t'lutë, kam nevoj. Tha tregom që ka me i thanë. Tha shbeshtu i në truhet, aman. Edha i më ndërprejo me njerë. Tha i beqë kishte kuptuar.
pastaj s'më treguan fare. Të nesërmen erdi një shoqe imja, thë, a je mërzit për Agimi? Thosh, hajkare po pyzu. Edhe e kishti burin luft. A shkojmë thënë koshare? Thosh, hajkare bëna. Ata se kanë një ku kanë kohë me Omar Meneve, tuk e ditu në situatën dhe qështë reagon Agimin, nga hira e parë. Thosh, s'ka gjasa. Ja, tha, pëshkojmë. Ta e unë, ja, tha, i kam shtimin ndrysh pasaporta, që unë s'kisha pasaport. Edhe mbeta e stepër, ta që i ka thu. Se po ashtë që ka diçka serioze. Po, tha, se ka diçka të re. Doja me mbaru, isha duke pregaditur drekën. Ta që ka të re? Tha, më duke t'ishin plagu. Ta që kush ish plagu? Tha, burra ta. Ta që kime të. Tregom drejt, anë është vra Agimi. Pa shafmin jo, se dhe se dinte. Pa shafmin jo. Që që ta është? Agimi me qeni plagum, më thret në telefon. Gjasa s'ka, Agimi gjallë, më thëmë cëllit, gjasa s'ka, më thëmë thirë. Ta shko ka vra dhe kam bete stepon në atë moment. Jo, s'ashtë edhe në moment e rëtë kunati me shok të Agimit, edhe hina në bajnë me i pasru sytë, se frigoshe, më s'pon bjetë fiktë. Edhe nga banjo e pash një shok të Agimit që i punon të mjekësi i mjën, duke ma vën një tablet në ujë. Edhe dole, thash, më falë, qka bëne? Jo, tha asë gjanë, thash, ilmi, nëse ka diqka, më të regoni drejtë. Nuk dua të trullosim, Agimi meriton dashurinë dhe ambientime. Ju lutem të regoni drejtë. Jo, për besë ka asë gjanë, veç është i plagosë rëndë, e ka njësë për Turqi. Po, tha, na, po njësë me një herë. A tje me zonë. Okej, okay. Shoqja imi ka paketu të eshtat, motra ka ardhë me i rujtë fëmit, dhe ashtu jemi njësur, kemi bodi kun 12 orë rrugë, nga që njësë me një kombi. Pastaj me anije, pastaj kur kemë mri atje, shoku im më i madh që më ka dhimbë, më që jam shokuar më së shumti, ka qenë pritja që na është bërë atje nga disa oficerë që unë si njëja, paraqiteshin si shok të Agimit. Ishëm pa bukë, u tuam dikun për 18 orë. Dhe sa po arritëm me një restoran në Ulëm, na i servu në do bukë, edhe kafshorën e parë që kam dash me fut në gojë, njëri nga që ishte ulë, ish oficer, ishte ullu në balë me, tha, zoja Agimit jetë, ja? Tha, shpo. Tha, po mje keqë, që unë po ta apljajmi, po tha, Agimit, tha, si pas gjitha informatave kanë zonë gjallë, shkijet. Edhe të dy durët më kanë shu, për herë të parë, më kanë shu krej trupi. Edhe vlaj Agimit u në zi, tha, qka? Tha, si pas informatave kanë zonë të gjallë. Atëhere, po tonë, si është aja adrenalina që shkon deri në kokë. Mërë dinatë, thash, më rridot e a një fagimin. Tha, po e një, jo të është një. Tha, e një, vëzoj se një, se prita atë reagim timin. Thash, një agim Ramadani që njëf unë, i gjallë shkive në dorës ju bje. Herë në fundit, kër ishte agimin në Zvicër, duke jala këmishat, një këmishë e kishte e qepur këtu të gjepi, një pjesë ka shtë vogël e kishte e qepur veç. Thash, agim të shokjo dhe deshta me shkepjo, i tha, tu e kam tha plumbin për vete, me vëmë, thonë shkijet, në dorës ju bje. Ta është bërë i dhe o të agimi i gjallë që bje shkive, ndore mjë të vetën. Zoj tha unë agimi e një, po ti si një fshkije, ta shpëse, po ta të leon asme mjë të vetën. Dhe aty më filloj e dridhura beso, se ta është ndoshta, i kanë zanë në asim mënyrë që asë mundet me mjë të vetën. Dhe për herët parë, ta është, o zot, vesh në dorë shkive, më stjupi. Nga aty u qumë, të tronditur komplet, shkumë të shtëpije vlau të ilmiu të bariu, dhe isha në pritje, të është mbeta duke ja dëshiruar vdekjen më parë se me zonë shkijet, mërë me men. Njëri unë që besoj isha që veç është i plagosër. Erdi vlau i ilmiut edhe pipyt, a i keni të regu, ta pja bojnë me koki jo. Edhe a i karë, po më përqafë sa ngushlime, agimi në kalon. Edhe mbeta, e stepon, të është sigurta. Ja mullë, edhe kam kërkuar, ishte afërmej kështu një gazetë. E kishte një fjallë kryqë, një lapë safër, e ku morë dhe ku mush komplet fjallë kryqën e dita. Por me e shiqu vetën, a jam në regullë. Edhe pja bëja saj zojnë të shaba një kafën, ma qitë pohta me një herë. E kom pi kafën, janë njësi vlau i agimit edhe buri motrës teme, ishte me vetë, janë njësi me kajta, shiqoni. Por me kajta e kim ta një jetën. Po hajde, apo shkojmë. Kumë, po tash, po shkojmë të Varezda, po thoni, është i vdekur, hajde shkoj ta shoh. Jo, ta s'është ashtu, ta jo është atje lartë, ta s'mund është me shku, nëse dhja s'kisha ide ku ishte tropoja, kur pa shu. Po qysh, jo, ta tek nesër, qysh më nesër, ta shok e hajde po dalë po blej lula, se zisha që ka me bo me vetë vetën. Ka dalë atë moment, kam blej lula, jam këthy,
edhe i luta atë nusën, dhe shaba një dush të baj. Edhe kam hi, edhe jam shkrin për veti, atë jam shfri. Të nesëmën, kërë kena shku, atje shkova me vendimin që, se këta më thanë, është e mundur që edhe kanë borosë. Në atë momentin, kër e bo në tushin, qëfar pamje kishe për para që të mërzitin atë shumë? Agimin e gjallë. Ishte e pa mundur. A ishte plët jetë, të thash. Ishte plët humor, plët dashni. Ishte, i përjetoj 13 muaj luftë. Për herë me shpresën që do kryhi, do kryhi, do kryhi. Unë luftën e quaja të fituar. Por lufta, fituarja pa agimin për mua s'kishte vlerë. Dhe shkova atje, thash, okej, në rast se kanë varrosur, po ju tregoj më një herë. Unë do ta zbuloj. Dua ta përqafa dhe pikë. Se pas ati grushti që më dhaj, që mund ta kishin zanë sërbët, ati shokët të të mërshëm, vdekin e pranova më letë. Beso. Dhe kur shkova atje, ishin të varrosur, diku një 17 barë të reja ishin hapur. Edhe u alizoja datat, se cili më i rrisë agimi. Dhe për dreq, një pjesë kameramanëve të huaj, në për cilin vazhdimisht. Edhe unë pja bëjtu në kam e hapë, ta nuk në zonë, paleje të bashkisë, s'ki të drejt. Pengu mai mal të betë se kërë. Ti s'ke mujtë asë me përqaf për ertë fundit, o një shukrija? Sa kishte ko prej momentit kër ishte vra? Kishte rrëdhë 6 muaj. Të dalim të dhuratat e bukra që ti latë, e kujtime, e aroma, me siguri ka pak aromë agimit e se cili fëmit, e një busqeshe të agimit e shete të fëmit tua, po? Se gjitha e dashni. Po. Të se cili nga fëmijet, në etjen e tyre, në busqeshen e tyre, në sjellit e tyre, janë tri dhurata vërtet të veçanta, por mungesa e thjeshtë e përgatitshme. Nga gjitha e dashni, me siguri. Po prapë, dhe më shuqve zotit që kam pas tëra dashri, dashuri dhe e kam më letë. Prapë se prapë. Ashtë edhe më shme, dhe më... Por kur i kojitoj pas taj momentet e lumëtura, shirët që kemi bon, edhe si të martuar. Atër më qeshit, më kujtohet njerë, isha shtatë zanë e djalin e madhë, edhe unë e doja shumë valzimin e shi. Edhe ashtu, dullëm, isha shtatë zanë më i nantë. Shkojmë azvim shi, dhe tërë qytetin e qytetin më në përshi, dhe ashtu qonë, shkumë me një diskotekë. Të gjithë në rëqojnë rrugën, se kisha barë, në kashtë madhë. Kanë arta vëdohenë, se ashtu shtatë zonë shkoja për herë në disko. Ta në natë më betëm të usinë në disko, më në gjithë prapën përshiu këtëm në shtëpi, dhe këte dy të rinë të shmendur, të da shërura vështë din të bëjnë asë kusht tjetër. Dhe të gjyra që si kam përjetuar ata që jetojnë të shta me sheku i bashkë. Dhe unë për një kohë që asë 10 vite martesë si kam pas bashkë me te, të më shqyqër zotit që s'pagu e kam jofë nga femiria. Ka që për kash pak vite martesë do të kisha asë gjë, të kujtoja. Po për të mirë e kam jofë nga femiria. Dhe kjo është dhurata më e mirë që zotit më ka falë. Një dashuri e tillë që vërtet nuk mund të gjendet në asë një roman. Tala edhe një poezim duket. Oh, poezista të dush kalon. Po një që ishte si amanet për ato lule, mos e ja pa lule. Kjo e ka originalin. Dhe eja, sot, nesër, apo kur të mundësh, vetëm eja dhe pa lule mos eja. Ndër poezi që e duha dhurë mëse shumë të dhe gjithë herë, sa herë të shkojt e varri, kjo poezi më për cjellë. Dhe më vjej natë, pse ka shumë e ka parashikuar vdekin e ti, pse ka qenë aq i gjallë dhe aq plot dashuri, kur e ka menduar vdekin e ti. Po thjeshtë, ashtu si që dhe spjegon, jemi gjenerat e flijimit. Edhe dashuria ime është një flijim, edhe shpresat e tona, sot shpresoj, shumë shpresoj, që vërtet të jemi një të fundi që u flijuam për këtë liri. Uroj që gjeneratet e reja ta gëzojnë këtë liri, ta duan, ashtu si që deshtëm ne, vërtet si që ishim në gjendë të flijojmë gjithçka edhe dashurit tona, edhe jetën dhe rinin tonë, të flijojnë edhe gjeneratet e reja diçka, të flijojnë atë dëshiren që vetëm të ikin nga këtu, por me shpresin se vërtet do të ofrojnë kushte më të mira.
do ta jetojnë Kosovë me lirinë e saj, ashtu si që meritojnë gjeneratët e reja, dhe ashtu si që kemi minduar ne për ta. Uroj nga zemra, që për vjetorët e tjera të pavarësisë e Kosovës të jenë edhe më të bukra se ky për vjetor. Që të rritë tanë mos të shikojnë rrugët e margimit, po të shikojnë rrugët e përparimit në adhevën e tyre dhe rrugët e ndërtimit i lirisë sa më të bukur, se e kanë merituar ata dje me ato vajza që kanë sakrifikuar për këtë liri. Jemi shumë gra që kemi humbur dashurit tona, si jam unë e vetmja. Jemi shumë nëna që kanë mbet me duar në gji dhe janë shumë që ende presin t'ju kthehen. Fëmijët, bit, motrat, vëlezrit që kanë humbur. A kemi merituar këtë heshti që sa vite? A kemi merituar këtë dhimbje që sa vite? Përse t'jemi ne për herë të dënuarit e Ballkanit? Shpesh të pyetje më lem pa gjund jo tam të drejten. Dhe shumë shpesoj për hirë të gjaku të derdur, për hirë të dashurive tona, që ende na mbajnë në jetë, mua dhe shumë gratë dhe nënat e tjera, që të ndryshohet pa kjo liri, ta gëzojmë edhe ne pa këtë liri. Zonja Shukrie, a ju japin sqarime për dashnitë e juja, për njerëz të juj, si ndodhi momenti kur ata rënë? A kam pas shok afër ose a ju spjegojnë detaje çfarë ndodhi në atë kohë? E dita janë informacionit të pakta nga që vërtet lufta ka qenë vlugun më të madhe atëherë. Dhe agimi me një pjesë të vogël ushtarësh i del në ndim. Një oficeri i cili ka qenë rrethuar nga forcat serbe dhe ku shkon aty, mbeq e presin plumbat. E keq është që ende asnjëherë nuk kam arritur të shkoj në atë vend. Një herë që kemi tentuar të shkojmë, kemi arritur deri afër dhe më qenë se në atë kohë. Ju kujtohet ata që janë gjeneratë më e vjetër 99-ta, ka qenë një dimër aq i ashpër sa kemi sharruar në borë deri në fyt. Toka ka ndryuar reliefin dhe nga bora. Dhe askush nuk është në gjendje të ma shpjegoj po ky është vendi. Një vend që më është shpjeguar se kam pranuar nga që tu e njoft agimin, jam rrit me te, askush s'më tregon. Nuk mundet agimit të shkojë dhe të fshehet pas një çube, se ka qenë një strategji lart, që ka përjetuar luftën e Slovenisë, luftën e Bosnisë, Kroacisë, e ka ditë ku duhet të jetë dhe kur duhet të jetë. Pa marr parasysh dëshirën dhe dashurinë ndaj lirisë. Ka ditur që kur mos i shti ushtarët e tij nën plumba. Sa ka qenë reagimi gjallë është e çuditshme. Asnjë ushtar si është vrarë. Asnjë. Gjitha aksionet që i ka kryer agimi, blitz aksionet që i ka Feniksin, ka me 10 reakcione që ka hyrë në dhomë, i ka vrarë oficerët serb, në dhomë gjumi, dhe është rrek pa asnjë humbje me të gjithë ushtarët e tij. Do thot, ai aq bukur ka bë aksionin e tij, është e çuditshme diçka që nuk ka shpreh shpesh, bile kam dëshirë që ndonjëherë të intervistoni edhe pjesën Bosnës, ku ka luftuar agimi, agimi kur se kanë lanë të dalin në front. Kanë thonë, ti ne i bëm planet, ne luftojmë. Ti vetëm nga trigo strategjin si duhet. Ndërsa në Kosovë ka qenë gjithë herë në balë. Gjithë herë ushtarë ju ka thonë, eja një pasmeje. Kur si ka qitë ushtarët për para? Anë shpirti i flijimit, por, ka qenë edhe strateg. Kështu që nuk e di ende të sigurt vendin ku ka ra. Është normalit që të kem dyshimet e mija, por e mira është që kam qenë në luft, e kam parë që gjdo moment mund të jesh e vrarë, gjdo moment mund të jesh i plagosur, mund të jesh i zhdukur. Vetëm ai që ka përjetuar luftën mund të kuptoj hovin e luftës dhe të aksioneve të shpejta. Është e të mërshme, uroj që vërtet kur askush mos ta përjetoj atë. E aqë më tepër, frikën e humbjes së më të dashurit, frikën e shkeljes së asaj lirie, që neve sot na dhe më së shumti, frikën e humbjes se këtyre pak vlerave që kemi fituar pas luftës. Mirë, zonja Shukrie, çka bën sot? A punon, me qa është marrë gjithë këto vite për pas fëmive të vetë edhe që është bo gjyshe? Ja marrë me punë të shumëta, kryesisht në ndim ushtarve tanë, të cilët kanë betur të plagosur dhe pandime në askujt, në valet e jetës. Me vitet e tare kam udhëheqë një projekt që quhej Shpresa për invalidët e luftës, që kishin gjendjen më të rënduar se invalidët që ishin në Kosovë, do të thotë në rastet kur ishin pak pjesë të trupit, dhe bashkë me shoqen tim me Analiza Schneller dhe Baldete Hoti, kemi dërguar në Zvicër për operacione me qindra ushtar. Ju kemi vënë protezat, i kemi kthyer dhe vazhdimisht përkujdesemi për ta dhe sot e tutje, për mbarbajtjen e këtyre. Në peje kemi shpëtim Agusholdin, të cilin e dua si djalin tem, se vërtit është ka qenë shpëtimi shumë ushtarve, nga që me te ka filluar, dhe për atë arsye konton që i kemi në spitali kemi quajtur shpëtimi.
se shpëtimi me qenë se së shëru për veti, kalon të hollat që janë mbretur për te, kalon për ushtarët i tjerë. Me ato të holla pastaj, duke i shtuar nga bashkadetarët tanë dhe humanistët, kemi operuar me qindra djemë tanë, që kanë pasur gjendje shumë të rëndë, nga plagët e marra në luftë. Kam qenë për momentin diplomate, jam në Cyri, këshiltare, tash se fundmi me 31 djetore kam kryer misionin dhe do kthehem në Kosovë prapë, në Ministrinë e Punëve të Jashtme, si zyrtare e lartë, besoj për arsim ose për kulturë, ndërsa angazhimin humanitar se las njëherë. Ka që është pjesë e imja. Ju keni përfundu edhe Universitetin për Gjuhë dhe Letërsi, gjuha ju jë shumë e bukur për e flisni. Me siguri edhe fëmijët e flasin shumë bukur. Po, fëmijët e flasin shumë bukur, bileshte që diqme kër i kam këtyr në Kosovë, dhe një mësuese, vajza ishte atë klasa e 8, kur erët për herët parë në Kosovë, dhe pyrë mësusja, vajzë ti ka ke arë, për nga i erët në këtë klasë, thotë ko marë nga Zvica, thotë po banaj garët i me mua, po thotë arsimtarë, nga Zvicra ka marë, tashtë, kam filluar këtë shkollën, e që shetë i gjuhën ka shmi, po mami ma ka mësue, se vërtit e flasin gjuhën rrë djeshëm, nga që ju kam nejtë gati, se për mua ju ka qenë dashuria e vetme, që më mbanë gjallë agimin. Ku i gjejmë librat e agimit? Librat e agimit fatkeqësisht unë i gjeni askund nga që s'kam, po shpresoj që Ministria e Kulturës do të më ndihmojë të bëj ribotimin e tyre. Dhe t'i kemi prapë në dorë me disa shtesa për cilat vërtet ka nevojë nga që janë pak, se agimi ka lënë atë shumë gjëra që duhet të përshkruhen dhe të hyjnë këto libra, sa ndoshta duhet të bëjmë një palë të tjera që të arrijmë të shprehim agimin ashtu siç duhet, që ta njihni edhe ju dhe gjeneratat e reja. Këto vargje do duhej të lexoheshin nga secila gjeneratë. Unë krejt çka mund të bëj për ju zonja Shukrie është, meqenëse jam pjesë e korporatës Dukagjini dhe kemi një shtëpi botuese, i kemi të gjitha mundësit për ta ribotuar një libër, do të mund të organizoja një takim dhe këtë ribotim të librit dhe çka do që ke nevojë ta nxjerrësh në një libër nga agimi e ke dhurat nga korporata Dukagjini. Unë ju thash më herët se Dukagjini e kam debules të veçantë. Këtë që me këtë edhe më shumë anëzit. Edhe ne kemi bashkë ta bëjmë për me dëshirën më të madhe se vërtet e meritojnë gjeneratat e reja të njohin ata që dhanë dashurin, jetën dhe rinin e tyre për të mirën e tyre. Mirë, do ta kesh Dukagjini në ofër në rast të librit të agimit. Takimin do ta organizoj unë dhe pastaj nevoja tjera çka do të rigoj. Faleminderit Edita. Kjo është dhurata më e madhe që ma ke bërë sot. E kemi me borx ndaj agimit. Faleminderit shumë. Për këtë liri që e gëzojmë sot, për këta fëmijë që jetojnë këtë vend. Vetëm shpresoj shumë që ëndra agimit e shumë agimave të tjerë të bëhet realitet, se jemi të vetëdijshëm që nuk ka qenë kjo ëndra ose arsyeja e flijimit tonë. Kjo ditë që e gëzojmë sot. Që të bëtë realiteta e ndër, do të përnojmë, do të mësojmë dhe të apërojmë dryshe, jo kështu si që jemi tonë. Do doja shumë që librat e historisë të fillonin me agimin, të shumë ngjecje që ne sot i kemi ndoshta serioze për vendin tonë, arsimimi, historia të shkruhet edhe të përcillet në çdo gjeneratë. Unë mendoj se arsimi ka ngecur prapa, shumë prapa dhe historia jonë, nga që nuk mund ta mësosh një histori të pashkruar. Koha e odave ka kaluar dhe mësimim nga qeveria nuk është më i vlefshëm nga që të rritan se dëgjojnë ato, kështu që nëse si shkruajm historitë e tona, nëse se themi realitetin ne që kemi jetuar, çka presim nga gjeneratat e reja. Dhe kështu ftoj vërtet që kurikula e re të bëhet mbi një bazë tjetër dhe të jetë një realitet e cilën ne kemi jetuar dhe për çka dhan jetë ata djemë dhe ato vajza. Siç tash më herët mos t'i fusim të gjithë në një kallëp, nga që djemë dhe vajzat më të mira kemi pasur në atë luftë. Mos shkojmë vetëm duke ofenduar luftën, duke i nënçmuar luftarët, nga që gjaku i tyre do të na vrasi. Është e mëkatshme. Unë kisha shumë knacit madhe që erdha sot edhe ju takova. Ju tregova qysh në fillim që unë urrita me fotografinë e Agim Ramadanit në ambientet e shtëpisë time, qysh ditën e parë pas luftës nga baba. Shpresoj se cili prind ta përcjell historinë me qenë se e ka jetu të fëmijët e vetë. Më shpesoj që ka babalarë si tutë që ja spjegojnë fëmijëve si duhet historinë atë që i ka jetuar. Shumë shpesoj. Ju faleminderit për vizitën, jeni të mirëseardhur çdo herë në Gjila dhe në Ana Moral. Shihemi për botimin e librit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit Edita. Mos eja pa lule, me lule në dorë, vraje vetmin, dëshirat mi plagos, braktise, hiene vuajtjes, zbrit shkallëve të lotit me zjarrin e zemrës. Eja me lule në sy, gjallëroje, këngën e dashurisë, para vdekjes së vesës.
dhe ea sot, nesër, me buzëqeshje të zgjuar, të pres. Ea, shëndroje vetmin në dashuri. Palule mos Ea.